Afrimi sezonit turistik nuk e ka vënë në lëvizje institucione qeverisë vendore për të larguar masivet e dherave që gjenden në lagjen numër 1 të qytetit. I gjithë sezoni shirave është shoqëruar me praninë e baltës dhe të ujit përgjatë rrugës që kalon paralel me vijën bregdetare, duke krijuar probleme për komunitetin, drejtuesit e automjeteve dhe subjektet tregtare që operojnë në këtë zonë. Por masivet e dherave nuk janë vetëm një tablo e Kodrës së Currilave, pasi prej disa muajsh kanë filluar të shkëputen edhe pemë. Konkretisht në muajin shkurt u desh ndërhyrja zjarfikse për të zhbllokuar rrugën e zonë, që kishte penguar qarkullimin e automjeteve. Ky prag sezoni veror i ka detyruar operatorët turistik të veprojnë vetë. Megjithatë, situata vijon të mbetet problematike, pasi disa pemë janë varur buzë rrugës, duke u shndruar në një rrezik serioz për çdo që përshkon këtë segment. Mungesa e kujdesit dhe erozioni kanë bërë që zona pyjore e Currilave në qytetin e Durrësit të humbasë identitetin e saj. Pavarësisht premtimeve të pakursyera, gjendja aktuale e Kodrës së Currilave është kjo që shihet në pamje, duke u shndruar në një zonë të rrezikshme si pasojë e erozionit, ndërsa pasojat i vuajnë çdo ditë qytetarët dursak, të cilët paguajnë taksa në kombim të shkatrimit të qytetit të tyre.